Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj tha sot në Kuvend në fjalën e tij se majoranca ka realizuar një prej premtimeve kryesore në fushën e shëndetësisë. Ato të përjashtimit nga Tvsh-ja të Barnave. Ministri i Shëndetësisë tha se është garantuar furnizimi me Barna i spitaleve dhe se Barna dhe shërbimet mjekësore janë më të lira krahasuar me 12 muaj më parë. Ligji i ri për tradhimin e vlerën e shtuar përveç rrisive që sjell në të gjithë mjedisin ekonomik, por edhe social të Shqipërisë, rikonfirmon angazhimin programor të majorantës sonë për të përjashtuar Barnat nga Tvsh-ja. Pra, atë çfar u premtuam shqiptarëve në fushat, atë çfar Kuvendi i Shqipërisë miratoi me programin e qeverisë, që e bëm realitet me amendamentin 10-or, e rikonfirmon në këtë ligj të ri. Nuk ka taks mbi sëmundje në Shqipëri. Është një vullnet i cili sot ripërsëritet në këtë projekt të ri integral. Nuk ka Tvsh për Barnat. Nuk ka Tvsh për shërbimet mjekësore. U angazhuam që ta bëjmë realitet, e realizuam brenda 300 ditëve të para, e rikonfirmojmë me projekt ligjin e ri. Kuvendi po zhvillon sot punimet pa praninë e opozitës, pritet që në seancën e sotme të diskutohet dhe të miratojnë disa projekt ligje të rëndësishme, si ai për ishtë përndjekurit politik dhe ligje që lidhen me reformën në drejtësi.